Kemi pashku në bardhoc të Kuksit, një fshat këtu thot, tek një shtëpi që është aty brenda një varr, dhe aty ishte njëri që kur vendosesh ishin e urit aty, na lexonte pastaj fatin. Mirë po më vonë kemi mësuar për islamin dhe kuptuam që kjo gjë është idhujtari, shirk. Edhe tani edhe unë edhe mami jemi të shqetësuar sa na e fal Zoti këtë që kemi bërë më përpara. Normalisht që Zoti i madh kur pendohet robi e fal, s'ka dyshim. Por kujdes, i bëjmë thirrje qytetarëve të Kuksit edhe fshatarëve të fshatit Bardhoc që mos shkojnë aty kë ky jashtë quajtur hoxha, se nuk ka hoxh që lexon fat. Ai që lexon fatin është drejt, edhe nëse paraqitet si hoxh apo vishet si hoxh apo thotë un jam hoxh. Lexuesi i fatit është fallxor, është astrolog. Dhe lexuesi i fatit ka kundërshtuar çfarë thot Zoti në Kur'an dhe çfarë ka thënë pejgamberi alayhis salam. Allahu thot në Kur'an të fshehtën, të ardhmën nuk e din askush tjetër veç Allahut. Pejgamberi alayhis salam thot kush shkon tek një nga këta njerëzit si puna e këtij dhe i beson në atë që ai thot, çfarë thot ka mohuar shpalljen që është zbritur Muhammed alayhis salam. Nëse diku shkon për kuriozitet, thjesht më utall, më bogallat me të, më utall. Thot 40 ditë si pranohet namazi. Kështu që kjo është një çështje e rëndë dhe e rrezikshme, kështu që përfitoj nga rasti t'ju bëjmë thirrje bashkëshqiptarëve tanë të Kuksit dhe atyre të Bardhocit që mos bin viktimë